Rezolutës. Hapet votimi për prezencën. Votoni, ju lutem! Mbyllet votimi. 79 deputetë prezentë. Vazhdojmë me votimin e projektrezolutës “Për shpalljen e Republikës Islamike të Iranit si shtet sponsor i terrorizmit dhe shtet që përdor mjete terroriste”. Votimi është i hapur. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 79 vota pro, 1 abstenim, asnjë kundër. Projektrezoluta miratohet. Këtu seanca mbyllet. Seanca e radhës do të njoftohet sipas Rregullores. Ju faleminderit! Mirë, ndoqët seancën deri në këto çaste të nderuar shikues.